Përshëndetje dhe mirë se ardhe të ndëruar miq. Ja ku mblodhëm përsëri për herë të dytë. Lëvizja Shqipëria e Re, së bashku me Qendrën e Mendimit Pozitiv, bën të mundur që të sjellin një botim të dytë mbi Turqinë, mbi arritjet e Erdoganit të madh, që fal reformave të cilat po vazhdon akoma të ndjek për këtë dekadë të dytë, po bën një ringritje të shtetit turk. Atëherë vetë Qendra e Mendimit Pozitiv nuk është fokusuar vetëm të këto volumet, ka si edhe volumet të tjera, ku kryesisht janë artikuj se si të mendojmë pozitivisht, si të bëjmë një jetë më të mirë, por i gjithë ideja dhe fokusi është që të sjellim modele pozitive, ku krahas të parit, sidomos për Turqinë e Madhe, Turqina arrir nga Erdogani dhe nga kryeministri Erdogan së bashku me platformat e reja që ka sjell politike, menduam që të risjellim edhe këtë volum të dytë. Turqia nga Fuqi Rajonale në Superfuqi Botërore. Por një përshkrim më të plot, kemi dhe profesor Çerçiz Loloçin, si dhe kryetarin e Lëvizjes Shqipëria. Faleminderit. I nderuar profesor i ambasadës turke, i nderuar koordinator i Qendrës së Mendimit Pozitiv, zonja Mira Përlala, i nderuar kryetari i Lëvizjes Shqipëria e Re, zoti Edmond Blashaj. Ne sot po promovojmë sërish një libër që ka të bëjë me Turqinë. Turqinë moderne të vjetëshajit të fundit, një shtet që pikëspari ka një raport krejt të veçantë me vendin tonë Shqipërinë dhe komin shqiptar. Nësa në libër e parë që kemi promovuar dy mojën parë, Turqia e Re, Erdoganit të madh, sollu nga Turqishtja në Shqipë të dhënat që vinin nga Partia për Drejtësi dhe Zhvillim dhe zyra kryeministrore e zotit Erdogan, në këtë libër të dytë ne kemi përzgjedhur 77 raportime nga 4 agjensi prestigjioze, Balkan Times, BBC, Zëri Amerikës dhe Deutsche Welle, që flasin për tasurimet e thella që kanë ndodhur në këtë shtet të rëndësishëm. 4 agjensi sigurisht që kanë këndvështrime të ndryshme, por ata bashkojnë disa pika. Turqia është një vend që është rritur mjaft ekonomikisht, renditet e dyta në shkallë botërore për ritmin e rritjes. Turqia është një kontribuese e pazëgjueshme e paqes në botë. Ankaraja si antare e kaheshme e NATO-s dhe partnere e ngushtë e Washingtonit gjithnjë e më tepër po merr përgjegjësi botërore. Vetë titulli i librit është marrë nga një raportim i radios Deutsche Welle, por konsiderata që Turqia po bëhet shumë shpejt një fuqi botërore i gjen edhe në mediat e tjera perëndimore dhe me shumë ndikim. Natyrisht që duke promovuar këtë libër, ne nuk duam thjesht të shënojmë një ngjarje kulturore, që sigurisht edhe është. Por për te i kësaj dëshirojmë të apelojmë në tri kryeqendrat zyrtare, Ankara, Tiranë, Prishtinë, për ridimensionim të marrëdhënieve tripalshe dhe për rikonsolidim të raporteve tyre me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Libri i dytë i Lëvizjes Shqipëria e Re dhe Qendrës së Mendimit Pozitiv, ashtu si edhe libri i parë, ka 7 kapituj dhe 77 nën kapituj, për një kohë që shkon 77 milion banor, por që ndikimi i tij është sot në përmasa planetare. Ju falenderoj. Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se keni ardhur në këtë event i cili është i dytë në radhë për sa i përket promovimit të një modeli qeverisje, të një modeli të një demokracie funksionale dhe të një shteti të fuqishëm që fuqinë e vetë e ndërton mbi përkujdesin sociale, mbi përkujdesin për shtresat nevojë, mbi drejtsinë sociale, mbi shtetin ligjor, mbi zhvillimin ekonomik, social e ndrafshë të tjera. Unë personalisht kam pasur shumë kurioztë për ta lexuar këtë libër, i cili është një produkt i punës edhe i çmimit kujdesshëm të profesor Çerçiz Loloçit, po ashtu edhe të Qendrës së Mendimit Pozitiv, e angazhuar si një strukturë produktive të Lëvizjes Shqipëria e Re. Kam pasur shumë kurioztë për ta lexuar, jo më shumë për të konfirmuar ata çfarë unë di, edhe ata informacionet që unë kam marrë edhe në burime të tjera, sikur se ju tha edhe profesor Çerçizi, këto janë informacionet të mbledhura, të çmtuara me kujdes,
edhe të organizuara mirë dhe bukur në këtë libër, po informacionet cilat janë të konfirmuara botërisht nga agjensi prestigjioze lajmesh perëndimore dhe lindore, botërore, me famë botërore, sikur se është BBC-a, CNN, Deutsche Welle, Set Times e tjerë. Kureshtja më madhe dhe interesi imi jashtëzakonshëm ka lindë për të kuptuar jo cila ishte rruga apo rrugtimi i Turqisë në këto 10 vite, apo në këto më shumë se sa 10 vite, nga statusi i një fuqi rajonale në një fuqi botërore. Po ka qenë një interes i jashtëzakonshëm i imi personal, po besoj se do jetë edhe juaj për të kuptuar se cili është burimi kësaj fuqie. Edhe neve mirë fillin në Shqipëri na intereson se kush është burimi kësaj fuqie, sepse fundi ne kemi interes të marrim një shembull, një eksperiencë pozitive, që bujarisht besoj se do na jepet për je, edhe po na jepet për Turqisë. Unë besoj se burimi kësaj fuqie është te qasja pozitive për të fuqizuar njerëzit e thjesht, te qasja pozitive për të motivuar këtë njerëz thjesht, sepse nëse vemre në Turqi, disa për jush ose shumë për jush e kanë vizitu Turqin, ose ato që se kanë vizitu akoma, jo a rekomendoj ta vizituoni, sepse do të mrekulloheni me atë. Edhe besoj se do të nikoni maksimalisht pozitivisht në rritjen e zhvillimit mateshën, të marrëdhënie midis dy popujve tonë, të cilat marrëdhënie më tepër se sa miqësore duhet të jenë marrëdhënie vëllazërore, edhe marrëdhënie shëmbimi maksimal në gjitha fushat. E nëse shkoni ju në Turqi dhe vizitoni Turqinë, e shihni se çdo turk është i motivuar për të punuar maksimalisht edhe për të arritur rezultate pozitive maksimale për veten e vet, për familjen e vet, për komunitetin ku jeton, për popullin, për kombin e vet, për shtetin e vet. Edhe besoj se suksesi më i madh i liderit Erdogan, i cili nuk është më thjesht kryeministri i Turqisë, por besoj se është një lider me përmasa botërore, ka qenë edhe mbetet te ky çelës, te çelësi i hapjes dyreve të motivimit të çdo turku, të çdo shtetasi turk, të cilët bashkë me Erdoganin i kanë besuar një vizioni të ri për Turqinë, për rajonin dhe për botën. Demokracia turke po prodhon rezultate pozitive në rrafshin ekonomik, në rrafshin social, në rrafshin kulturor, në rrafshin e garantimit të sigurisë rajonal e botëror, e kështu me radhë. E besoj se do na kishte ndërsuar maksimalisht që këtë model ose këtë burim ose këtë pikë referimi ta marrim ta përcjellim në Shqipëri. Edhe ta kemi si një model qeverisje, një model drejtimi politik, një model drejtimi të jetës publike edhe në shtetin e Shqipërisë, po edhe në rajonet e tjera ku banojnë shqiptarë, në Ballkan e ndanë tjera. Duke mos u zgjat shumë, sepse besoj se pastaj do ju kishte ikë edhe kryeshëria apo kureshtja për ta lexuar librin. Ju falenderoj edhe herë për pjesëmarrjen. Ndërkohë libri është falas për ju, për shkëndajt falas, bashkë edhe me librin e parë në radhë, sigurisht si ishte Turqia e Erdoganit mall. Ndërkohë mund të marrim nga një gotë me pije jo alkolike. Edhe pjesën tjetër të informacionit ta shkëmbejmë me njëri tjetrin, të shfrytëzojmë edhe këtë moment si mundësi njohje, po edhe si mundësi për të shkëmbyer informacionet më të rëndësishme për Turqinë, po ashtu edhe për ta marrë si eksperiencë pozitive për Shqipërinë dhe për ne shqiptarët. Faleminderit.